për 6 hektarë, me pas konë që shokon fillimi, që këtë breshën e ka dëmtu, dikun 5.000 kila hektari i kishit. Dikun ishë në ardhë atër 30.000 kilogram, atash tash nuk vinë 15.000 kilogram, 20.000 vinë. Si një person që gjithë jetën e tij është marrur me bujqësi, ai na tregon se sa është e vështirë të kujdeset për një bim si gruri. Vështirë nuk është se jenë bë mjetet, ashtë mujna me marrë me të, me kujdeset me punu, po të ena është problemi që sistem të itjes nuk kemë më varët krejt prej kushteve atmosferike. Prej Zotit, kur dhe Zotit mirë shumë në dhonë bre qëtë nepë, për që me thonë, valla e punu, vaunës e mora nuk ashtë. Bëllë punën e mirë ja bojna, që qëfar punë kemi majtë e me që si vjetë dykon dhe 6-7.000 kg hektari grunë me i pagu, me i qitu ka nuk i qetë se e ka rogë breshti, sapi që 2.000-3.000 kg, s'ka ma shumë. Po normal, mas pare do të me bënë vjeshtë, po foli për mbjellën e grunit. Do të me livru token, me pregadit, me ble farën, do të me ble plehen e vjeshtës, se do të nësësi që tri herë ple arës që mbjellë grun, rendiment jepë shumë dëftë. Për me dhonë rendimentet e mira, do të me qitë vjeshtë, për një hektarë, dyku një 300-400 kg, është plej vjeshtës në pranverë, në shkurë do të një qitë një herë, ashtë gjithashtu një 300 kg, edhe dikun ka funi i marsit, do të një qitë kanë është në një pletë që thiret kanë, a jepë në gjyren në bimes, edhe atë një 300 kg, për me nëmri rendimentin që fare dëshirën ti. Do të me vlaqit, do të me mjel, do të me bostërpikën e barit. Gjatë gjithë kësaj kohë, Qolli thotë se nuk ka ndodhur kurrë, por që kohë të fundit është faqur një sëmundje që quhet ndryshku i grurit. Tash edhe është lajmëru një smuqë së konë kur, tash po thuj një ndryshku i grurit, është një farë si ndryshku. Ka vene që ato do të me sërpikë se ajë stjepë rendiment, nuk tjepë e prish grunin. Ka që i hinë edhe miza që unë i këmë bëhë 65 vjetë për para, mizë grunit si ka i, tërshanës për. Ta është pëhinë edhe grunit dhe manë, edhe ato dhëtë mi negati me sërpik. Tani, pesa, këto janë shpenzime, po mirë po, për para subvencione nuk ka pas, e ke punu këtë vetanak qa ke pas me mundësit e tua. Ta është, dhash zoti, ka prej vitë prej dykun 2013-ës, kanë dhanë subvencione, hajde ajo tash janë rritë ma mirë subvencionet janë, do me thonë shteti për në animonë edhe ka diçka del ma mirë se për para. Do me thonë është një letësim për ata që të më marrë me bujqësi, është një letësim. Gruri është buk, pa buk nuk ka jetë, janë fjalet me të cilët fermeri e përshkruan rëndësin e kësaj kulture, me të cilën a i mirët. Po, tash buk është, gruri është buk, ja vlenë, se pa buk nuk jetohet. Provesh me thonë të mjëllë dhe të bëj biznes nuk paguhet se 17-20 cent një kilogram shumë është pages jashtëzakonisht e ullët. 17 cent si vjetë mullini me marë një kilogram, 1.000 kilogram 17-170 herë, po shumë pak. Po tash për 6 hektarë me pas konë që shokon fillimi, që këtë breshën e ka dëmtu, dikun 5.000 kila hektari i kishit. Dikun ishë në ardhë atër 30.000 kilogram, atash tash nuk vinë 15.000 kilogram, 20.000 zvinë. Oshtë interesant se këto bimë që janë si përfaqa i gati kretë janë, mirë po këto me një shia po një breshën dëmtojnë, dhe ke punu ta në verën, që para dy of dite kara o breshën dëmohën kur që, e ka dëmtu jashtë zakonisht shumë.